dekada në krye të vendit, 20 vite, ka drejtu shtetin, ka pas struktura, ka pas 1.200.000 i votues, të protestoj sa një shoqat. Pra shoqatat, kur kanë protestu për armët kimike, apo për çmimin e naftës, apo për shumë problemet tjera, apo për pavarësinë e Palestinës, kanë qenë numër më të madh se sa Partia Demokratike e para dy ditëve. Dhe të gjithë i kanë konsultuar që mos vazhdojnë sepse do marrin kosto politike. Unë nuk mendoj që do ketë më protest masive në rrugë, do ketë përplasje politike brenda sallës parlamentit si që ndodhi sot. Pra do ketë simbolika dhone. Dëgjo, Arbi, Berisha është i vjetër në politikë. Pavarësisht nga shumë njerëz të cilët e kritikojnë, ai ditë bëj dallimin e një aksioni të dështuar apo një aksioni të suksesshëm. Nga dhuna përfitohet politikisht vetëm në dy raste. Pra nga dhuna, nga protestat e dhunshme dhe nga mosbindja civile përfiton vetëm në dy raste. Kur ke faktorin ndërkombëtar pro, pra kur gjithë trupi diplomatik dhe faktori ndërkombëtar të mbështet në aksionin tonë të dhunshëm, ose në rastin e dytë kur dhuna është shoqëruar me një pjesëmarrje shumë masive, ku majoranca, ku populli derdhet si lum në rrugët e vendit dhe pushton institucionet në mënyrë masive, pra kur situatën e merr në dorë populli, jo partia. Kjo që një protest partiake, e cila absolutisht nuk kishte më shumë se sa antarët e saj, madje as antarët e saj, do më thënë, po të shumëzosh numrin e kryetarëve të partisë me familjarët, a me degët, edhe me familjarët e deputetëve, duhet kishin më shumë praktikisht në shesh, se sa aq. E para, e dyta, niveli i përfaqësimit, pasi ka larguar çdo kundërshtar politik, dinjitoz, kritik, apo rival me personalitet në atë parti, ka ngelur në nivelin më të ullët të mediokritetit që ka ajo parti. Pas Sali Berishës, ajo parti nuk ekziston më. Të tjerët janë në nivel kamarierësh, nuk janë në nivel liderësh. Më vjen keqë se kamarierët janë shumë të nderuar në profesionin e tyre, po i krahasova për sa i përket përgatitjes dhe formimit politik. Aqë njëri nga ata nuk plotëson parametrat dhe kriteret për të përfaqësuar popullin opozitar. Është fyerje intelektuale e popullit opozitar që urren këtë regjim, shikoj ato portrete në krye të një proteste. Populli shqiptar meriton një opozit më të mirë, më të fortë, më dinjitoze, më me integritet, më kreative. Po këta kanë mbelur tërësisht provincial në mënyrën e reagimit. E keni parë më kanë një mënyrë 34 vjetë, më si mund mos kesh ide. Nuk dinin ku shkonin, nuk ishin as dekor, as skenar, as regji, as veshje, as flamur, as parulla. Po mjë më minimalisht një parull lironi Ervin Salianin, qari kushtonte. Një qarqaf më shko bleje, lyeje me bojë,